E nderuar kryetar e kuvendit, nderuar koleg deputet, akti normativ për një shtesë në ligjin për letërnjoftimin elektronik shtetasve shqiptar, pavarësisht se i ka mbaruar efektet tashmë, ishte një ndryshim kalimtar i cili adresoi shqetësimin e ngritur nga disa subjekte politike për zgjedhjet vendore të pjesëshme të 6 marsit në 6 bashki. Me gjithë përpjekjet që zyrat e gjendjes civile dhe zyrat e kompanisë Aleat, që është përgjegjëse për lëshimin e dokumentave të identitetit, për të bërë thirrje dhe ndërgjegjësuar shtetasit që të rinovonin letërnjoftimet e tyre të cilat i kishin skaduar, për shkak të kohës së shkurtër nga dekretimi i zgjedhjeve të pjesëshme në 6 bashki deri në ditën e zgjedhjeve, kishin mbetur përpara zgjedhjeve rreth 144.000 shtetas në këto 6 bashki ku do zhvilloheshin zgjedhjet me letërnjoftim të skaduar. Ky është një fenomen fakt që është mbartur edhe si rezultat i pandemisë dhe i mbylljes në më shumë se një vit dhe kufizimit të funksionimit përgjithsisht të zyrave përgjese që lidhen me rinovimin e dokumentit identitetit dhe një shqetësim që erdi nga disa parti politike dhe që u përcol në qeveri nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ne e morëm parasysh duke zjerë pikërish këtë akt normativ si një instrument kalimtar për t'i dhënë mundësi rreth 124.000 zgjedhësve në zgjedhjet e 6 marsit në 6 bashkitë e Shqipërisë. Pra, duke gjykuar edhe duke parë si të argumentuar qoftë urgjencën për këtë akt dhe qoftë nevojën për këtë akt, qeveria mori pikërisht aktin normativ dhe besoj se ka plotësuar kërkesën dhe dëshirën, por mbi të gjitha të drejtën e rreth 124.000 shtetësve për mos ju mohuar e drejta e tyre e votimit. Nderuar koleg, shërbimi i gjendjes civile në Shqipëri gjithmonë më tepër po përmirësohet drejt standardeve më të mira që ka sot për këtë qëllim. Dua të them që jo pa kënaqësi se edhe në raportin e fundit të OSBE, Odirit për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021, për herë të parë në rreth 30 vite, nuk është përmendur asnjë vretje për listën e zgjedhjeve dhe për misionin apo detyrat që ka shërbimi gjendje civile në lidhje me zgjedhjet parlamentare. Dhe sigurisht është diçka për cilën duhet jemi krenar se më në fund kemi arritur që të ngrejmë nivelin e shërbimit në standarde më të mira ndërkombëtare. Dhe ky është tregues domethënës i punës vazhdueshme që kemi bërë për ta modernizuar dhe për ta ngritur këtë shërbim në një stad të paimagjinueshëm deri disa vite më parë. Besoj se e mbani mend rradhët e gjata që krijoheshin nëpër sportele gjendje civile, qoftë dhe për të marrë një certifikat lindje, martese apo një dokument tjetër çfarëdo që lëshon shërbimin gjendje civile në Shqipëri. Në jo pak raste, madje në shumë raste, këto sportele ishin kthyer në një vatër e rëndomt e korrupsionit të vogël. E pra sot që flasim si rezultati modernizimit të këtij shërbimi, janë 21
shërbime të gjendjes civile që merren online direkt nga kompjuteri apo celulari. 21 shërbime të gjendjes civile. Dhe shkëputja e kontaktit direkt me punojësit e gjendjes civile apo me sportelin i ka prerë rrugën korrupsionit dhe ka shkurtuar kohën e pritjes qytetarëve për të marrë shërbimin që kërkojnë. Aktualisht, jemi në hapat e fundit punës për konfirmimin edhe të certifikatave në gjuhë të huaj, të cilët do të gjenerohen automatikisht nga platforma e-Albania, pa qenë nevoja për të paraqitur në sportele. Pra, besoj se brënda 20 ditësh, ose më mirë duke filluar nga muaj maj, janë bi dhe do tjenë bi 80% e shërbimeve të gjendje civile që do të ofrojnë online. Është një revolucion digital që ka ndërmarë qeveria për të ofruar shërbimet, dhe përveç disa shërbimeve për të cilat ligji detyron që shtetasi të paraqiten në zyrë, të gjithë shërbimet e tjera do të ofrohen vetëm online. Dëruar kolegë, përfitoj nga rasti për t'ju thënë që prej disa kohësh ne kemi filluar edhe një fushat ndërgjegjësimi për të regjistruar adresat e gjithë shtetasve shqiptarë. Kemi krijuar një sistem, një infrastrukturë të plotë, që kjo të bëhet në mënyrë sa më komode dhe të thjeshtë për qytetarët. Deri më sot kemi adresën e plotë sipas ligjit me 8 elementë që kërkon ligji të saktë në një regjistër të posaçëm që pret të bashkohet me regjistrin kombëtar për rreth 2.4 milion shtetas shqiptar. Pra, po të marrim parasysh që rreth 33 milion shqiptar banojnë në Shqipëri, pjesa dërmuese e shqiptarëve sot ka një adresë të saktë. Megjithatë, për të plotësuar këtë pjesë të mbetur, kemi ndërmarrë një fushatë sensibilizimi dhe unë përfitoj nga rasti për t'i bërë thirrje të gjithë shqiptarëve që të kushtojnë vetëm 5 minuta nga koha tyre, pa pat nevojë të dalin nga shtëpia apo nga vendi punës apo kudo që t'jenë, pa patur nevojë të shkojnë në zyrat e gjendjes civile për të regjistruar adresën e saktë të tyre, e cila është e domosdoshme për të marrë shumë shërbime nga shteti shqiptar. Kështu që besoj se me të gjitha dhe vetëm në pak javë që kemi filluar fushatën, kemi rreth 80.000 shtetas shqiptar të cilët kanë deklaruar dhe janë pajisur me adresën e saktë dhe të plotë sipas kërkesave ligjore. Pra, besoj se digitalizimi dhe procesi modernizimit të shërbime publike mbetet një instrument i pazëvendësueshëm, jo vetëm për të mbajtur larg korrupsionin në zyrat e shtetit, por është një kapërcim epokal që sjell akses më të madh dhe më cilësor të qytetarëve në shërbimet publike. Dhe ne mbetemi të vendosur për t'i dhënë shqiptarëve më shumë siguri, më shumë përkujdesje, më shumë zhvillim. Faleminderit.